Pas arestimit të grupit prej 5 persona që trafikunin armë zjarin nga shkodra drejt tiranës, policia i ka pyët të ratan e lidhje me aktivitetin kriminal, për të mësuar më shumë të dhëna në shërbim të hetimit. Nga pesta arestuarit ka folur vetëm ish efektivja e policisë e burgjeve, Denisa Halilaj. Halilaj ka më huar që tjetë pjesë e grupit të trafikimit të armëve dhe municioneve. Ajo ka thëmë para policisë se nuk ishte djeni që mishte saj, ishë njësu drejt tiranës për të shqitur armë zjarë dhe municione. Ishtë efektivja e policisë të burgjeve ka pranuar sa ishte para me mjetin tip golf për të kontrolua rrugën deri në Tiran, nëse do të kishte kontrole policore, por si pasaj nuk ishte djeni që personat që përshëqëronte po kryenin aktivitet të palishëm, ata si pas i kanë kërkuar të shëqëroj pasi do takonin disa persona në Tiran. Të hënë në mbrëmje seksioni i trafiqeve në policinë e Tiran në operacionin repishti, ku arestoj 5 persona si dhe sekwestroj disa remzjarri, 5 personat vinin nga shkodra në dretim të Tiranës dhe o arestua në një parkim në zonën e Rinasit, Grupi le me dy mjetë e një tip gol që este para për të kontroluar rrugën dhe mjeti tjetër tip BMW, ku jetën dhe armët e zjarit. Në pranga përveç Denisa Halilajt, Ran dhe Mirjan Hasaj, Sabian Hasaj, Redi Nika dhe Denis Hasaj, u sekwestrua nëntë armë zjarit, 4 automatik dhe 5 pushk.